Atëherë vazhdon puna e grupit punës për të adresuar rekomendimet për reformën zgjedhore. Patëm disa propozime sot nga Partia Demokratike, edhe për çështjen e kuotave gjinore, por dhe çështjen e disa problematikave që ata duan të përfshihen në legjislacionin fuqi, qoftë në kod apo në ligje të tjera, në lidhje me rolin e policisë shtetit për ndalimin e krimeve zgjedhore. Është një dokument pune, jemi duke diskutuar, kështu që unë nuk është se kam në gjithë të veçantë për të thënë, gjithmonë jemi në frymën për të gjetur bashkëpunimin dhe natyrshëm për të reflektuar ato gjëra që bëjnë sens, janë të arsyeshme dhe që arrin standarde konkrete. Jo të kërkojmë çdo lloj kërkese politike e cila nuk është se mund të bëjë sens apo mund të realizojë diçka për të përmirësuar standardet zgjedhore. Pra këto kisha, nuk kam një gjë të veçantë. Gjykuari pak më herët, kryetari i Partisë Demokratike, tha se pjesë e zgjidhjes së krizës duhet të jetë edhe rishikimi i ndarjes territoriale. A është e gatshme majoranca ta shohë edhe këtë çështje si pjesë të zgjidhjes së krizës? Nuk është mandati im as i këtij komisioni të reformës zgjedhore, as i këtij grupi puni për të adresuar çështje të kushtetuese territoriale apo elemente tjerë që s'kan të bëjnë me legjislacionin zgjedhor. Pra, qoftë kërkesat e natyrës politike, qeveri teknike, apo gjëra tjela, janë kërkesat të natyrës politike të përsërisura shpes që nuk kanë lidhje me punën tonë. Po për propozimin e Partisë Demokratike referuar SPAK-ut, zoti Gjyknuri, keni një shëndrim? Këto janë gjëra që duhet i shikojmë, pra korrupsioni zgjedhor është një vepër penale e cila është ndryshuar në vitin 2017, është një propozim që duhet ta shikojmë, do të konsultohemi me ekspertët, me prokurorinë, me institucionet përkatëse, dhe është një gjë që duhet zgjidhur gjithmonë në frymën e kompromisit. Por nuk kam një propozim për aprak, sepse thash, nuk unjohem vetëm sot me dokumentat dhe do marrim kohën e nevojshme për të punuar lidhje me to. Zoti Gjykuri, a u diskutuan parim, ndoshta si lançim mundësia e përfshirjes së qeverisë tranzitore? Nuk është mandat, thash, i këtij grupi pune, i këtij komisioni dhe unë e them që ato gjëra që nuk janë arritur me luftë në rrugë, nuk mundi marrë në tavolinë negociatës. Pra nuk ka sens të diskutohet kjo gjë në këtë tavolinë. Pra është një çështje e natyrës politike që Partia Demokratike ka qasjen e saj, po majoranca ka bërë qartë. Qeveria është kushtetuese, qeverit teknike nuk janë të dobishme për këtë popull dhe për këtë vend. Qeverit janë për të qeverisur vendin dhe natyrshëm ligji zgjedhor dhe ligjet e tjera janë ato që kanë lidhje me zgjedhjet, janë për të garantuar një proces të rregullt dhe të barabartë mes palëve.